përshëndetje, përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Sigurisht, ca ndej, ca këtej, ca në Klan Plus, sepse di që një pjesë e juaja është duke parë edhe ndeshjen, sigurisht që do të filloj pas pak, ndërkohë që ne do të jemi këtu me programin ton, duke kujtuar, ndoshta për një moment, ndeshjen e Shqipërisë me Italinë, ajo ndeshja e mezipritur, sigur nuk shkoi ashtu siç e dëshironin, po gjithsesi, ajo shija e atij golit të parë është e jashtëzakonshme, papërsëritshme dhe do të mbetet në histori, tashmë ka të garantuar edhe zyrtarisht historinë. E vetë, duke pasur parasysh që është goli më i shpejt realizuar ndonjëherë në historinë e europianëve dhe me sa duket ka gjasa që të mbetet i tillë për shumë e shumë kohë, sepse vështirë të bëhet një gol më shpejt se aq. Kështu që ky fat na takoi neve. Urime Bajrami që e shënoi këtë gol. E do tjetë një kujtim pa diskutim nga gjithë këj kampionat, më besoj që këj gol do tjetë i parueshëm dhe do të kujtojë gjithmonë si një nga momentet më të bukura të këti kampionati. Ndërkohë që ndeshjet e tjera me të Shqipërisë do t'i kemi në datën 19 qershor, që është pikërisht ndeshja me Kroacinë. 19 qershor është pas nesër, praktikisht ju e dini mirë, po thjesht për të mos u ngatruar, ndeshja me Kroacinë edhe do t'jetë në orën 15, pra në orën 3 pasdite. Urojmë që këtu të kemi më tepër fat edhe të luajmë edhe më mirë, ndërkohë që në datën 24 qershor, që i bie tjetër hëna e ardhshme, si sot një javë, kemi ndeshjen me Spanjën në orën 9:00, në orën 21, të gjitha në ekranin e televizionit Klan dhe Falas. Për gjithë ata që pyesin, është pikërisht në rrjetin tokësor, pra është ato sinjalet që kapen me antenën e thjesht, dhe që ju në pas një lloj pagese keni mundësi ta shihni të gjithë këtë kampionat Falas, në Klan dhe në Klan Plus. Duke uruar suksese kombëtare son, sigurisht që urojmë më të mirën dhe dëshirojmë që të kemi rezultate të tjera, por thash edhe një herë, me atë gol që shënuam, në një farë mënyre e kemi një fitore të vogël edhe një fitore që do të ketë shije shumë të gjatë të parueshme. Ndërkohë, do të flasim për një festival i bukur i cili tashmë vjen në edicionin e tij të 7, është Mik Festival, festivali artistik i cili është i ideuar nga sopranoja jonë e famshme Inva Mula dhe që do të zhvillohet pikërisht në Korçën e mrekullueshme, në Korçën romantike, nga data 11 deri në datën 14 korrik. Ja te kemi dhe posterin e këtij festivali. Në fakt do kishim dashur shumë që të ishim në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë me Invën, por ishte teknikisht i pamundur sepse ndodhet në një vënd, le temi, ku lidhje telefonike nuk janë aq të leta për të vendosur, kështu që e pa mundur për pasur këtë komunikim me sopranën tonë të madhe dhe të dashur. Inva Mula, e cila është edhe njëherë ideatore dhe themeluese e këtij festivali, drejtore artistike dhe pa diskutim një nga simbolet e teatrit tonë të operas dhe operës shqiptare, muzikës klasike. Një këngëtare jashtëzakonshme. Ne kemi përgatitur në fakt një material i cili na bën një përmbledhje dhe një prezantim të këtij festivali, Mik Festival, i cili do të na çojë në Korçë edhe njëherë nga data 11 deri në 14 korrik, me të ftuar të shumtë artistë shqiptar, artistë ndërkombëtar, të cilët do të vinë duke dhënë një shije të larmishme këtyre ditëve të këtij festivali vërtet unik dhe shumë të veçantë dhe që nga viti në vit po bëhet gjithnjë më interesant dhe duke u kthyer tashmë në një traditë të rëndësishme për vetë qytetin e Korçës, por edhe për Shqipërinë, për gjithë ne. Le të shohim inserin që kemi përgatitur. Një festival dedikuar traditës, muzikës së mirë shqiptare dhe ndërkombëtare, Mik Festival rikthehet në këtë edicion të 7 me shumë surprize dhe performanca ndryshe nga herët e tjera. Një prej festivaleve që është kthyer tashmë një traditë kulturore artistike për qytetin e bukur të Korçës, ideuar dhe organizuar nga sopranoja shqiptare me famë botërore, Inva Mula. Mik Festival është festivali muzikës ndërkombëtare, i cili do të çelë sipër në edicionin e tij të 7 më 11 korrik 2024 përmes një ceremonie hapje në teatrin Andon Zako Çajupi në orën 19. Do të jenë katër mbrëmje magjike në Korçë në datat 11, 12, 13 dhe 14 korrik, ku artistë të zhanreve të ndryshme do të dhurojnë një buqet me performanca fantastike si Inva Mula, Red Radoja, Dëshira Ameti, Gjorgji dhe Jordan Petroshevski, Blerta Zhegu, Ramona Tullumani, Gjergji Mani, Simona Karafili e Jonela Mani.
Një festival për të mos humbur ku artistë një urë shqiptar dhe ndërkombëtar do të sillin një përvojë të paharrueshme kulturore dhe muzikore në zemër të Korçës. Ky është materiali dhe urojmë shumë suksese Mik Festival. Në këtë edicion të 7-tin është duke përgatitur dhe urojmë që të shkojë gjithçka mirë dhe shkëlqyeshëm si çdo vit, ndërkohë që ne do të kalojmë tani tek një tjetër moment në studion ton. Është stin sigurisht e nxehtë, sigurisht që mbrëmjet janë të bukura dhe dilet shumë tepër tashmë netve që ndrohet më gjatë jashtë, kështu që edhe darkat elegante, gjithçka që ndodh, eventet e ndryshme janë vërtet të bukura dhe kanë një tjetër shkëlqim gjatë netve verore. Po kështu janë edhe festat të ndryshme të cilat organizohen gjatë kësaj periudhe, të rinjtë kanë festat e maturës, maturantët që mbarojnë në shkollën e mesme, e shumë e shumë të tjera në fakt që është vetë stina që të fton për të festuar dhe për të kaluar mbrëmje të bukura në netët me yje. E në fakt sigurisht veshja merr një element, merr një rëndësi të veçantë në këto momente për të dukur sa më bukur, për të shkëlqyer dhe pikërisht informacioni dhe sugjerimet se si janë trendet, çfarë sugjerohet, çfarë duhet të kemi parasysh për të qenë bukur, elegante dhe për të rënë, për të dalluar mes të gjithëve, mes të gjithave, sidomos për vajzat që zgjedhin fustanet e tyre. Ne sot do të kemi disa informacione shumë interesante dhe një sfilat të bukur me vajza të veshura me veshje të përgatitura enkas, edhe për të ilustruar atë të cilën ne do të flasim pas pak në studio. Kështu që unë dua të pres një mikesh të programit ton, ajo në vetvete është ish modele, në fakt në profesion ka qenë dikur modele, sot ajo është stiliste, është supermarkete themeluese Aga Clothing dhe Grace Model. Presim Grace Petrovic. Faleminderit. Ju jeni gati për në mbrëmje sot? Nga këtu me sigurit të pretë një darkë e bukur romantike, sepse imagino, kjo veshja jote e sot, ka që bukur në natë, me ngjyra, me drita, edhe me shkëlqimin e natës, duhet tjetë një mrekulli natën, besoj, në mbrëmje. Besoj se po. Shumë e bukur. Faleminderit. Është një veshje përgatitur nga ty dhe ne në fakt sot me Grace-in, të veshur ka që bukur, po edhe me gjithë sugjerimet që ti do të na rrëfesh. Më pas, do të kemi parasysh, le themi, do të informohemi në mënyrë me, për të kuptuar, le themi, se cilat janë trendet e vitit, sepse çdo vit praktikisht ka trendet e veta, çdo vit... Çdo vit ka luaj me ngjyrat, me format, por këtë vit... Se çfarë, ku konsiston, le themi, ky vit edhe cilat janë këshillat që Grace do të japi pas pak, do t'i zbulojmë, mund të ftoj të ulesh e dashur Grace, dhe më pas do të presim edhe vajzat, modelet, që praktikisht unë kam përshtypjen që modelet më të mira në Shqipëri ti ke, ha? Sfilatat që realizojmë ne. Gjithmonë ja, në shpiti kemi edhe një sfilat shumë të madhe. Të veshura, te i masë bukur, do t'i zbulojmë pas pak nga Grace Models, nga Gracie, në falë, Grace Models është agjencia e modeleve. Më thuaj pa Grace, ti tani ke filluar edhe vetë atë pasionin tënd për veshje, një pasion të hershëm. I hershëm, ti ke filluar tashmë u bën kohë që ti... Prej 3 vitet. Ti penjosh, kam nisur bashkë me dy motrat e mia, prandaj edhe emrin Aga Clothing, Andreina Grace Angela. Edhe pse kishte bashkimin e gërmave të para të emrave tuaj. Edhe pse dy motrat e mia preferojnë që të jenë gjithmonë backstage. Thonë ne merrem me pjesën në backstage dhe me punimet këti merru, ti që je marr gjithmonë me pjesën e marketingut, vazhdo merru. Jeni vesh mirë me njëra tjetrën. Merremi, edhe pse i kemi të treja profesione shumë të ndryshme, unë mbaruar komunikim, marrëdhënie publike politike, ime motor psikologe, tjetra fizioterapiste. I kemi ndarë. Andreina, psikologja, meret me skicimin e tyre, pra me idejën e veshjeve, ka qënë gjithmonë një detajiste, si shenjë edhe virgjëreshës. Virgjëresha tjene, ju jene shumë detajiste. Dhe ndërko, Angela pastaj është marë në fakt edhe ajo me modelingu dikur, dhe por ajo ka atë, është më shumë e fokusuar të pjesa e biznesit, dhe thotë mua më lini të këshifrat dhe merim në financën ti, dhe Andreina dhe Grace merim në me pjesën. Merim në këtë pjesën tjetër. Në daljet e mija, Rudina, unë gjithmonë e kam thënë edhe më parë, jam munduar që në çdo dalje të isha ndryshe dhe ta qepja veshjen. Në fakt, ndonjëherë jam bërë edhe bezdisur të zonja që unë qep, i thoja, nesër do jem të Rudina për shokull. Dua një gjë speciale. Dhe për 2-3 ditë duhet të realizonim veshën që ne kishim kokë dhe gjithmonë me Andreinën duhet të ishim, nuk bëja asnjë gjë pa e përfunduar, si ta vendosim jakën, si punojmë me prerjet e belit dhe gjitha këto detajet.
ka lindur, thash, ka ishë një pasion i hershëm, çdo gjë që ne e blinim, pa tjetër do e rikthenim me ato detajet tona, do t'i vendosnim diçka që do t'a ndryshonim, që të na diferencionte dhe nga tjerët. Kështu që më në fund arritëm në një kohë pandemie. Ju kur thoni detajiste nga njëherë për të ndryshëm se s'dua tani të përcaktoj se këto me këto shenjat e horoskopit e kam shumë besë dhe karakterët e njerëzve, njeriu në punë vetë i vënë edhe nga një karakter në pjesë karakteri nga brave që mund mos e ketë fare. Gjithsesi kjo është temë tjetër, por po. Detajistet, unë besoj që nuk mund mos jesh dot cilista e mirë nëse se ke këtë elementin e detajit, se sidomos në mod detaj bën diferencën. Po. Një detaj shumë i vogël e ndryshon veshin, një papion, një. Sigurisht po nuk e patë atë prirje, vështirë se mund të shquhesh edhe të biesh në sy me stilin tënde dhe me punët e tua, si më ndonë? Po, pa diskutim, sot është, ajo që shumë rëndësishme, ne të kryem, nëse se cili për ne, shka arritur të kryo identitetin e ti, stilin e ti, pa tjetër që do diferencoj. Kështu që dhe ne i munduar pak në tek linja jonë, të fusim ato detaj që ne na kanë pikasur gjithmonë. Papionet, hapja e kurizit, pra detaje shumë feministe, por gjithmonë të kuruara, pa e kaluar masën, për mua shumë e rëndësishme masa, dhe pa diskutim duke ju përshtatur edhe eventit. Ajo, si vjet, pa diskutim që nuk... nuk janë pranishme stili klasik, ti nuk tendencë janë stilet klasike, stilet princesh, silueta e sirenës, janë gjithmonë të pranishme, por diferenca nga vitet e tjera, për shumbull nisë me pëlhurat, që nuk janë më ashtë të rënda, mund t'jene dhe voluminoze, por materialin ndryshon dhe bën që t'jene pak më t'leta. Do t'i shpjegojmë edhe njerë të gjitha këto, sepse do t'i kemi më qarta kur edhe t'i shojmë të veshura tek, tek vajzat, tek modelet. Kështu që ne do t'kemi një hapësirë publicitare në këtë moment, por mos u largoni, sepse që në fillim, sa po të kthehemi, do t'nisim me sfilatën e modeleve tona, që janë modele praktikisht që fare mirë mund t'i shikonim në çdo lloj pasarele ndërkombëtare, sepse kanë për masa të tilla dhe tashmë kanë krijuar atë lloj përvoje. Që sa mirë që i kemi këto vajza të talentuara dhe mbi të gjitha veshjet, veshje që ato do të jenë duke mbajtur, janë vërtet shumë speciale, kështu që s'duhet të humbisni asnjë moment nga parakalimi i tyre. Kështu që publicitet, qëndroni aty, ne kthehemi shpejt. Me veshët e Aga Clothing, apo jo? Kris, komplimenta, sepse jam shumë bukura, ndërkohë unë duat të komplimentoj shumë edhe vajzat. Unë kam vetëm emrat e tyre, do t'i përshëndes janë Rina, Julia, Klevisa, Wendy, Emi dhe Brisilda. Bravo, goca, jeni shumë të bukura dhe shumë profesionale. Ecjet prej modelesh të vërteta. Faleminderit, Rudin. Bravo, dhe edhe njerë, fusanet janë mrekullueshme. Njëri më i bukur se tjetri, Grace. Fantastika. Jemi përpjekur që për pos atyre detajeve që ne i kemi shumë fiksim, prejre këto. Dantela është një detaj që nuk mungon dhe si vjetë vazhdon të jetë tendencë. Dhe her pasirë rikthejme dhe kryimeve të më parshme. Pjesët e mëngës që ka për shumë fustani pink, që ka gogja detajet e këmënga, pjesa e kurizit,
prerja e belit, mendoj që është tepër klasik dhe nuk del kur nga moda, edhe pse ne kemi sill në versionin më të shkurtër, ne thamë që përveç se tendencave që janë fustanet siren, klasiket, apo ato princeshe, si vjet tendencë janë dhe fustanet shumë të shkurtër. Pra shohim ke fustani pink, që ka veshur Brisinga, për shembull pjesa lartë është komplet e mbyllur, por tendenca janë fustanet shumë të shkurtër dhe patjetër nëse na e lejon edhe forma trupore, për ne unë mendoj që është shumë e rëndësishme që ne të dim më të mirën tonë dhe aty të dhe atë ta ekspozojmë dhe të fshehim ato defektet, se asnjëri prej nesh nuk është, duhet ta themi që asnjëri prej nesh nuk është perfekt, por të mësojmë se si të fshehim defektet dhe të zbulojmë më të mirën. Dhe duke qenë se tendencë janë minifundet e shkurtra, ato asimetrike, për shembull, çfarë shohim? Të katërt veshjet e para janë të gjitha minifunde, që ti ke thënë. Po, minifunde. Te baby doll, baby doll patjetër që ti ka veshur Rina. Rina na u rrotulloi pak shumë bukur. Se ti rrotullohesh edhe shumë bukur, se është je një balerin. Okej. Është një fustan që ne edhe emrin ja kemi vënë baby doll në fakt, apo shpeshherë bënim shaka, është kështu si një abazhur që ai qëndron dhe nuk lëviz. Po është bukur. Si është realizuar ajo formë në fakt që qëndron ashtu, se ndoshta nëse pranon të na ndash sekret. Po, pa diskutim, janë zonjat që i çepin duarart dhe unë dua t'i falenderoj, a patjetër është e punuar me Banela. Pastaj më detajisht unë, për shembull, këtë fustane kam ideuar unë, që është me mua rroba qepsje, sepse në moment që unë ja vizatova, duke që unë nuk e kam mbaruar shkollën, por ide dhe stil kemi plot, dhe në mënyrën se si ja vizatova, më tha mu, unë e kuptova idenë, duke që nëse që prej shumë vitesh me të, tha grisë unë ta kuptova idenë dhe do të realizoj, thash një abazhur, një baby doll, në shkurë, do më thë me një bel të theksuar, pa tjetër asimetri, të rinte si abazhur, të rinte si abazhur, dhe të kishte, duke që nëse tendencë janë pjesët asimetrike, mos tishte e drejt, por të kishe një tendencë, dhe po ta vini rejt, e pjesa e brallet astarin, si mund quhet ose ka astar, ka banela, është gjëja e punuar me dhe materiale të tjera që janë brenda që formojnë atë pjesën telat, po. Banela quhen ato. Quhen banela. Quhen banela, quhen rroba qepsi. Po, për ta kuptuar për që sepse pa ato nuk është nuk po, është e pamundur, por edhe kur qëndron ulur ai po prapë rri ashtu. I fryr. Sepse është i shkurtër edhe nuk pengohesh kur ulesh apo jo. Jo, nuk pengohesh. Vetëm duhet të jesh pak guximtare në natyrë që ta veshësh. Rina për shembull është edhe balerin në profesion, kështu që nuk e ka problem që qëndroj dhe ashtu. Ndërkohë për shembull tek Emi, tendenca dhe ajo që unë mendoj që në diferencon nga brendet e tjera, është që për herë të parë në kemi realizuar dizenjo personale. Dhe po ta shihni, është si një pikturë veshje. Po ja, Emi, mund të kemi pak më nga e djatha jote që të kemi për balla, aty ashtu, dhe që ta shojmë. E kemi sill në versionin pak më ekstravagant, është një pikturë e jona, e sill dhe kjo është dizenjo jonë dhe një pjesë e koleksionit të verës është me këtë dizenjo, por e sjell në kostume në kimono, pantalona, këmish, po ashtu edhe në kostum, por duke qenë se... Pra në çdo lloj materialesh? Janë të ndryshme materialet. Mirë e sillni ju këtë lloj dizenjo, janë. Në materialet të ndryshme në varsi të veshjes që do të realizohet. Është materiale elastik, apo jo? Apo më ndafsh? Jo, nuk është elastik, se busti vetë ka, do më thë nuk e pranon tjeta, por vjen edhe në formën e satenit apo pëlhurës të holë dhe realizohet. Pa tjetër ka disa, nuk mund të realizohet në gjitha lojet e copave, materialeve, sepse është një copë që ajo printohet në të, ka një sër procese që duhet kaluar. Por ajo që neve na, do më thënë, që ne na bën krenar, që për herë të parë një brend shqiptar sjell dizenjon e vet dhe një koleksion i tërë me këtë. Dhe siç për shembull kemi parë të cilizve të tuaj, të cilët kanë dizenjon e vet dhe edhe ti tashmë ajo clothing ka pikërisht këtë. Patjetër duhet të sa e tashini do vihet që saçi po është brendi shqiptar Aga Clothing. Unë ne patjetër synojmë edhe tregun jashtë, prandaj jemi munduar që të vi me një veçantit dhe dy veçantit janë që kemi ardhur me dizenjo të personalizuar dhe numër të limituar. Çdo veshje që ju shihni, shfaqet vetëm 9 herë. Pra kemi luajtur me treshat, 3x3,
3S, 3M dhe 3L, dhe nuk prodhohet më. Dhe po ashtu edhe në një nga showroom-et e Parisit, ku ne kemi bërë një marveshje, pa tjetër ati dërgohen vetëm 9 dhe nuk dërgohen më tepar. Më kjo është ajo që unë mendoj që ne... Në Paris ne për ta bler një veshje të ndër. 9 këtu dhe 9 atje, jo më tepar. I pas kemi dhe këtu në një privilegj. Tek fundi, tek veshja e emit, kemi bust, por kemi një bust asimetrik dhe fund, që në fare mirë mund të kombinojme edhe me një këmish tjetër, apo buste, duke shumë se si vjetë janë shumë trend, është në forma asimetrike, mund të kombinojme edhe pantalona, mund të kombinojme gjinse, kur jemi më, kur duhem të jemi pak më casual në një mbrëmje. Dhe, pastaj... Kemi një nude pastaj. Kemi një nude. Mendoj që ngjyrat natyrale dhe ngjyrat e nudin, kjo është një nude në roz, nude pudër. Të gjithë e duam, patjetër stili minimalist, pra edhe pse fustani është tejet i shkurtër, janë detaje krave që vinë në krem, që e bën që e diferencon. Mund të kemi pak përballë. Julia mund ashtu. Na mund na bësh një rrotullim? Dhe është vërtet, është vërtet shumë e bukur. Janë krat, ato që jep një lloj prestigji, ja, veshjes në fakt. Po, kjo pjesa e mëngëve që në mëngë nuk janë në fakt, po që ato janë mëngë, janë shall, mund fare mirë mund ta afrohen edhe mund t'i afrosh pak mëngët, mund ta po, mund të përdoren edhe si një shall. Dhe humbet edhe pjesën e shumë e bukur realisht. Pjesën që mund të jetë për dikë mund të jetë shumë i shkurtër, pavarësisht se ajo realizohet edhe në masën që që çdo person do. Por ne kemi preferuar tek modele duke qenë se jo kanë këmbët shumë bukura të holla dhe trupi ja lejon të jenë mund të mbajnë, mund të jenë të shkurtra. Zakonisht nudin mund ta veshin cilat mosha? Si mendon? Nudin unë mendoj se e veshin të gjitha moshat. Të gjitha moshat, se edhe moshat e mëdha kur nuk preferojnë ngjyrat e ndezura. Po, ato nga një herë, domethënë të mesme lart, duke të kur janë të reja fare, sepse shkojnë ndonjëherë drejt gurave, drejt kësaj tendence, por po ta sjellim ja var. Unë mendoj që po ta sjellësh në stilin tënd, patjetër që ndryshon. Ja, unë jam shumë e bindur që këtë fustan nuk do preferonte ta veshë një zonjë 40 vjeç apo 4000 apo se e ktheva në lek tani. Një zonjë 45 vjeçare. Do të kushtuar shumë ky koleksion, do të po kuptoj. Pas ke marrë pjesë edhe te pjesa llogarive. Po do të shkoj në aty. Jam gatuar që futem këtë tëra procesat. Më falni. Dhe por në zonjë 40 e lartë, 40 e lartë apo 45 vjeç patjetër që mund ta vishte në versionin të çerekësh apo pak tubino dhe me një rip në mes, pse jo, dhe pa munguar pjesa e mëngëve sepse ato janë ato që e bëjnë unike si veshje. E vërtet. Ndërkohë, si që thamë edhe në fillim, veshja fustani siren nuk del kur nga moda, stili klasik, dhe kanë nga ato që preferojnë, qoftë për mbërmjet e maturës, qoftë për dasma. Sidomos e zeza. E zeza që është klasike, dhe ndonjëherë është edhe shpëtim, kur ne nuk dim çfarë të veshim, gjithmonë kapim ato të zezën edhe na shpëton. Pa tjetër, her pas herë në ambulon edhe ato defektet që mund kemi, por në nxjerë edhe shumë shik dhe ne kemi parë veshët e zeza e gjithmonë në nderojnë. Dhe jo më kotë themi që një fustani zi nuk duhet mungoj kur, e ka thënë edhe Chanel, si dhe mos fustani tubino i zi, nuk duhet mungoj kur, ne kemi silë në versionin e sirenës të gjatë, dhe mendoj që e bën komode dhe mund përshtatet edhe nga moshat e reja, por edhe në nga mosha mbi mesatare mund të bëhet. Ka dhe këtë detaj në rreth e rrotull qafës që bën me një lloj bijuterie dhe praktikisht vetëm vath maksimumi kërkon. Po, vetëm vath, vetëm vath. Asgjë tjetër. Nuk ka nevojë për ndonjë bishu tjetër maksimumi dhe ndonjë unaz. Por vathët janë mëse të mjaftueshme dhe mendoj që ai lloj fustani ka nevojë vetëm për një vath të vogël, jo vegjël, jo nga ato të mëdhenjtë, sepse është detaj i jakës që është plot me gurë dhe nuk është mëse i mjaftueshëm. Dhe janë gurë të mëdhenj, jo të vegjël. Po, gurë të mëdhenj që bien në sy dhe janë përshtatshëm për evente. Dhe marrin pesh, kanë pesh. Kalojmë tek veshja tjetër, gjithashtu e zez. E zez, por nuk mungon dantela, nuk është një veshje që hyn tek veshjet ekstravagante. Dhe patjetër që vajzat e reja preferojnë ta veshin, duhet kesh pa guxim për ta veshur, por sa i komplikuar duket është edhe shumë i thjeshtë, sepse ai mund të realizohet edhe në formën që pjesa e bishtit mund të hiqet dhe mund të hiqet dhe mund të vihet, sikurse e tham që këtë vit
edhe pse mund në duke fustanet mund të duken të rënda, por ne shkojmë drejt lehtësisë dhe është shumë e rëndësishme që kur të veshim një veshje ta kemi të thjesht për të ecur, për të lëvizur, për të ndënjur, domethënë mos kompleksohemi nga veshja. Kjo është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë secili prej nesh dhe të ndihemi rahat me veshjen. Dhe ky është një veshje dhe ky është një fustan që ti pjesën e bishit mund ta heqësh apo mund ta lësh dhe mund ta lësh vetë të shkurtër. Patjetër që mendoj që këto vajzat e maturës apo ato që janë mund të jenë pjesë e showbizit apo për videoklipe është shumë i përshtatshëm. Jemi munduar të fusim dhe që konfirmon edhe një herë që Dandella është sërish në modë edhe në ngjyra të forta, madje jo vetëm në të zezë, por duke qenë se unë mendoj që hyn tek ato këto rëndat, jemi munduar ta sillim tek stili minimalist, pra tek e zeza. Ka tek secilat ne jemi munduar të fusim nga një detaj tonin, edhe pse çdo gjë mbetet preferenciale, klienti her pas here do të edhe kur vjen me një ide të qartë, mundohem që unë dhe motrat e mia mundohemi që t'i fusim ndonjë nga ato elementet tona dhe ta diferencojmë dhe mos jetë një kopje ose nëse ai ka diçka atë gjën që do ta, nëse dëshirë ka të shkurtër, ndim të i shkurtëri, por duke i futur elementet e agës edhe duke bërë të veçantë. Dhe në fakt të gjithë janë të veçanta, të gjitha këto fustane, të gjashta fustane që janë sill këtu, janë njëri më i ndryshëm nga tjetri. Qoftë për nga modeli, qoftë për nga ngjyra, dizenjoja, kështu që bëjnë të rreqin vëmendjen. Pra le të themi që e zeza mbetet klasikja, praktikisht në çdo stin të vitit, është gjithmonë elegante dhe është ai fustani rezervë që gjithmonë na shfuton nga situata dhe nëse nuk dim çfarë të veshim, veshim një fustan të zi dhe jemi në rregull. Dhe për sa i përket ngjyrave trendi, kemi pikun atë rozë, që vazhdon të jetë gjithë ato tonalitetet e rozës, edhe nud, edhe roz në pastel ose nud në roz, pra janë pothuajse gjitha tonalitetet. Si vjet kemi parë edhe tendencat ngjyrat e forta, sikurse ne shohim tek dizajni jon që jemi munduar të fusim ngjyrat e forta dhe ta sjellim në versione të ndryshme dhe pastaj lulet janë detaj, pastaj lulet e verës nuk janë edhe trend i si vjetëshëm, por gjithmonë në verë, në pranverë, janë më në dukje, e shohim tek fustani baby doll, që janë lule, në fakt, nuk janë shumë të rregullta, por... Vajza që ka veshur baby dollin si ka është... Rina. Rina, do na dalësh pak, se kur folim për fustanin të ndë... Rina, can you come a little bit... Rina është shqiptare... Rina është shqiptare, kupton shumë pak shqip, por jeton në Amerikë. A, jeton në Amerikë. Ka ardhur, ka bërë një trajnim të shpejtë, është bërë pjesë e Grace Models dhe pret që vazhdoj rrugtimin e saj si modele në New York. Sa bukur, can you turn a little bit just to see better the dress? Perfect. You look beautiful, beautiful. Ok, ja morëm një pyetje që Rinës, Rinës, po kuptove që apo thonim në... Ka edhe emocione, se në televizion, është hera e parë që ajo del në një ekran shqiptar. Bukur. Ke një grupë modelesh goxha profesioniste tashmë. Faleminderit. Po, punojmë fort rutinë, korrekësia dhe siguria është ajo që ne na ka mbajtur gjallë për gjithë këto vite edhe që na ka diferencuar. Pa diskutim motoja e agjencisë son ka qenë që modelet duhet të janë model në jetën e përditshme, shembull në jetën e përditshme dhe pastaj model në sken. Unë mendoj që modelet tona e kanë ato hijeshin dhe ja kanë dalë. Edhe kjo falë punës tënde. Për të ndaluar edhe njerë tek ngjyrat, për të mos i shpëtuar, sepse tek dizenjë e jote, unë shoh pak të kuqen në portokallit, të verdh, pra nuancat, nga e verdha tek i kuqja duket sikur shkojmë. Sepse më duket sikur edhe portokallia është një trend i kësti sezoni. Edhe janë ngjyrat. E kam vënë regoxha shpesh portokallin këtë periud. Madje kemi pa edhe bashkëpunim, edhe duke bërë bashk një loj bashkëpunimit të kuqes me pinkun, apo dhe portokallin, her pas her duke e vënë pranë këture, duke guxuar me ngjyrat e forta. Aty në fakt ne jemi munduar, është një
pikturë e shtëpisë sonë dhe jemi munduar që të fusim edhe ngjyrat tona. Edhe jeshilja është një ngjyrë që ne na karakterizon. Jo, aty është liceu francez në fakt, është liceu francez i Korçës, në Sindërtes. Madje shumë thonin, mendonin se ishte Berati, ndërsa zonja që ka veshur po ta shoh është një xhublet, pra është një pikturë e shtëpisë që ne kemi vendosur ta sjellim në dizenjon ton. Ah, okay. Është një pikturë që ju e mbani në muret e shtëpisë. Kur thua pikturët e shtëpisë, mendoja që shtëpia juaj e pikturuar. Jo, është një pikturë e jona. Okay, pra keni një pikturë në shtëpi, po, e kemi bërë patjetër që kemi në momentin që ne vendosëm që këtë ta sjellim në dizenjo, kemi bërë ndryshime, por bazën nuk e kemi ndryshuar. Ajo është pikturë e kujt? Kush e ka bërë? E gjyshesime. E, ka bërë gjyshe jo me pikturën. Kështu që pas keni dhe të drejtën e autorit me vete, jeni të qetë po, jeni shumë të rregullt. Po gjysha ka qenë piktore? Gjysha ka qenë pianiste, por ka pikturuar për shef. Dhe kam mbaruar liceun francez për piano, ka qenë. Ej, që një histori e bukur. E bukur, shqiu. Domethënë, edhe prirja jote. Edhe prirja ime drejt botës së artit. Edhe pse prindrit e mi të fushës mjekësisë, por un kam devijuar këtej nga gjyshja, kështu që nuk më kanë munguar këto detaje. Gjyshja jeton akoma? Jo, për fat keq un nuk e kam njohur, por është mamaja e babait tim, Anaeli, ne na kanë folur shumë. Kemi fotografi dhe na kanë treguar shumë prindrit tanë dhe na duke ndonjëherë sikur e kemi jetuar bashkë me Anaelin. Sa e lumtur do ishte ajo ta kishte parë, po më sigurisht nga lart. Po ta kishte parë gjithën këtë, ëh, do kishte parë. Do ishte shumë e lumtur, absolutisht. Mbesat e veta. Shumë të bukura këto. U emocionove, ëh, u preke. Se dinim këtë histori, a doli kështu pa dashje. Ja, po. Nuk e dinim këtë histori, histori e bukur. Sepse jo gjithmonë na zgjon mundësia për ta treguar këtë dhe unë mendoj që duhet të jetë pak duhet ta ndiesh dhe ta thuash, patjetër këtu këty ne i themi të gjitha sekretet se ndihemi si në shtëpi. Falenderoj, më vjen shumë mirë. Dhe prandaj them që e kemi me të gjithë të drejtën autorit dhe është një dizenjo tejsisht e personalizuar, por që ka ngjyra aq të bukura dhe kanë gjithë ngjyrat e jetës, kemi qellin, kemi jeshilen, kemi ngjyrat e forta që mendoj që me çdo lloj veshje që ne mund ta kombinojmë, ato do shkojnë. E kemi parë edhe në formën e kostumit, edhe që mund të jetë tepër serioze, kemi parë edhe në formën e fustanit, jo më larg se sfilata që ne kishim në muajin nëntor në pallatin e brigadave dhe mendoj që ato ran shumë në sy u spikatën si kostume dhe i pëlqyen dhe kjo patjetër që për ne është sukses. Absolutisht, bravo Grace. Faleminderit. Po thuaj diçka në lidhje me trendet, me vazhdimin e projekteve të tua, le të themi. Ky është një koleksion që ti e ke sjell tani, që është për verën, le të themi, për këtë sezon kryesisht, për çdo event, le të themi. Sa verë, sidomos besoj unë për pjesën e festave të Për pjesën e festave të rindve, tani që shumë jemi pranë mbrëmjeve të maturës, dasmat janë për shumëta në sezonin e verës dhe pa diskutim që ne vendosëm që sot të tregojmë fustanet, pavarësisht se fokusi ynës tek kostumet, tek zonjat në karrierë, pra gjitha veshjet, kryesisht kostumet janë veshje që vinë, ti mund t'i veshësh lehtësisht në zyrë, me një këmish kostumin, por ama në momentin që ti ke një dalje publike, apo ke një dark, atë kostumin fare mirë po ta veshësh me një tak, që të gjithë ne kemi një tak, një paltaka të makina jonë ose të dollapi zyrës, i djerim dhe veshja tjetër sot, apo po t'i vëm një buskush, apo një aksesor, veshja tjetër sot. Dhe kjo është ajo që ne na ke diferencuar, por pa diskutim, gjithmonë fustanet janë pranishme dhe janë ato që në sezon janë më të pranishëm, sidomos sezonin e verës. Ndërkohë planet e tjera të tua, sepse po rrëfej që synon tregu ndërkombëtar apo jo? Pas keni marrëveshje, website-i shiten, patjetër mund të blihen nga gjithë bota dhe mund të blejnë nëpërmjet website-it ose në showroom-in ton. Mund të vinë. Cilat janë projektet e tjera? Sezoni vjesh dimër, patjetër është unë në fakt nuk pëlqen të flas më përpara. Shpresoj që të dalim me një sfilat koleksionit vjesh dimër. Gjithmonë dalim me mini kapsula, koleksionet të vogla që janë të limituara, duke qenë se kjo është ajo që ne kemi dashur të krijojmë, kemi koleksionet limituara, në dimër mund të nxjerrin 2 mini koleksione, po ashtu edhe në pranverë. Kështu që ajo që
ne duam të realizojmë, u shpresoj që të ta mbyllim tjetër sfilata e vjeshtë dimër. Fantastike. Unë dua të falenderoj shumë vajzat, ndërkohë që u bën pjesë e bisedës sonë me prezencën e tyre, me këto fustane që i mbajnë të veshura kaq bukur, nuk e di si do të ta mbyllim kështu këtë pjesë apo ta kishim edhe një paragalim tjetër të vajzave. Mund ta bëjmë një paragalim tjetër? Julia. Ja, prit, lëshojmë dhe muzikën. Regjia, e kemi gati? Le të nisim dhe ndërkohë le t'i përshëndesim vajzat. Shumë bukura, kështu që kaluam një kohë të bukur së bashku. Një këshill çfarë duhet kemi parasysh para se ta mbyllim për gjithë teleshikuesit tona? Çfarë ndoshta nuk duhet gjatë këtij sezoni? S'duhet të gabojmë, le të themi, ku të shkelim? Unë mendoj që është shumë e rëndësishme të dim masën dhe të dim vendin se ku do shkojmë dhe t'i përshtatemi moshës. Është shumë e rëndësishme dhe sidomos këtë sugjerim ja bëj vajzave të maturave dhe minimaturave që të ke fustanin që do të zgjedhin, mos shohin diçka nga interneti, por të përshtaten me moshën e tyre dhe me aktivitetin që kanë, se nuk është një lloj si ti je nuse dhe të vishesh një lloj dhe mos ket asnjë lloj ndryshimi në mbrëmjen e maturës. Kështu që edhe patjetër që duhet të shkojmë me stilin tonë dhe me ngjyrat. Kjo mund edhe ta shtjellosh një çik më gjatë. Pra me ngjyrat e maturës sa më të freskëta, sa më lehtë, sa më naturale. Mos u largoni nga mosha, mos u rrisni me zor, sepse do rriteni shumë shpejt, kështu që është shumë e rëndësishme të qëndrojmë brenda moshës, qoftë në ngjyra, qoftë në stil dhe duke ju përshtatur gjithmonë aktivitetit dhe stilit tonë. E vërtet. Të falenderoj shumë Gresi, shikimin e sot, që bisedë shumë e tonë, me realisht, të knaqja shumë e ty. Dure më të mirat edhe të rejë sukses të shihemi sërish. Ndajemi këtu me Gresin, kemi publicitet, këtemi pas pak. Jemi këtyrë në studio në këtë pjesë të tretë, jemi me astrologen më të famshme në Shqipëri, Meri Sheun, e cila sapo kam mbritur, pikërisht për të na njohur me parashikimin e yjeve për javën që sapo ka nisur. Dhe kjo javë është e nxehtë, duhet të thonë. Nuk e di çfarë po ndodh me yjet dhe me planetet, por nami po bëhet. Dhe nami është bërë më shumë te këto shenjat shigjetar, binjak, virgjëresh dhe peshq, të cilët vinë të lodhur kësaj jave, sepse kanë pasur shumë ndikime planetare që i kanë zhgënjur, i kanë marrë lekët, kanë qenë të qetë psikologjikisht. Por do fillojnë të qetësohen nga sot e tutje, të paktën nuk do jenë kaq të zhgënjur sa kanë qenë, por kanë qenë disi sidomos dje ditë që i treti këtyre shenjave dhe vazhdojnë të kenë atë ndikim dhe rënja optimizmi. Por është futur afërdita në gafore, është futur dhe mërkuri në gafore, dhe këtë do të thotë që kjo javë do të kenë ndikim të fuqishëm të gafore, të dashët, të britsjapët, të peshoret dhe ndikimet dhe të gjithë ne, si kur do na e ëmbëltoj pak verën, do na japi më shumë lekë, do na japi më shumë marrëdhënie të ndjeshme me të tjerët dhe do duam të familiarizohemi të paktën në një marrëdhënie. Dhe kemi dhe një hënë të plot në datën 23 në Britsjap, e cila, sa do që na ëmbëltoj, po, sa do që po na ëmbëlton nga forja shumë, ajo na vë dhe qëllime dhe themi që u ëmbëltuam, u pajtuam, u afruam, tash duam edhe një gjë më shumë, duam një lidhje më të qëndrushme, duam një punë më me karriere, duam, fillojmë dhe ndërrojmë për më shumë. Pra, shkojmë një shkallë më lartë me hënën e plot në Britsjap. Po gjithsesi loja do luhet, gafore, peshore, Britsjap, dhe dash. Okej, vetëm ajmë që ja të shojmë sa ju ka dhënë Meri, se cilës shenjë, dhe sigurisht parashikimin për dashët, me një yllë, sepse hëna e plot në Britsjap, do në fund të javës, dhe dërsa të ndodhi ajo, shumë planet në gafore, edhe afërdita, edhe mërkuri, i bën dashët që mos jenë vetë vetja, të mblidhen, të futen në një marrëdhënie familjare ose biznesi, ku ka ndjeshmëri, dhe dashi këtë nuk e do, sepse është shumë ekspresiv. Planeti Jupiterit në binjaki ka dhënë shumë mundësi, udhtimesh, kontaktesh, hapjesh, jetë të dyfisht në shumë gjëra, do me thënë, dhe tashmë pa pritur, i duhet që në mes të verës,
të përkushtohet në një përgjegjësi familjare, në një investim familjar, të cilën e shikon pak si një detyrim dhe jo si diçka e rëndësishme. Ndërkohë kaluam shumë shpejt tek demot, mund marrë dhe vërtet, gjithsesi po tre yje për demot. Tre yje demot sepse planetët ngafore janë miqësor me demot dhe japin tendenca pozitive. Vjen dhe hëna e plot në Britsjap datën 23 dhe u jep një kontakt me jashtë, një mundësi e gjëra të tilla, por brenda vetes demot janë shumë copë thërime, mund të themi, sepse Jupiteri ka ikë nga shenja e tyre, çau dha o dha, dhe ata që nuk ndjehen të kompletuar, ndjehen sikur nuk mund t'i mbledhin dot grimcat e tyre dhe ndjehen si të shpërbër. Domethënë do shumë punë, shumë përkujdesje, shumë ndikime që ata të fillojnë edhe të ndjehen më mirë. Megjithatë i marrin këto tre yje për t'i dhënë ne një mundësi demve që të marrin një energji. Kalojmë tek shenja e radhës janë binjakët. Binjakët janë në një pozicion në pozitiv, sepse fillojnë me anën ekonomike. Plus projekte e plane kanë plot, por fillojnë me anën ekonomike. Por si që thamë një zhgënjim, binjakët e dhjeticit të tret e kanë përjetuar dhe u ta përjetojnë edhe një në mes të javës, kur djeli para se të kalojnë gafore, të bëjnë një katër këndshë me Neptunin dhe me Neptunin në peshk. Dhe këtu shumë binjak duhet të kenë kujdes të lindurit në dhjeticin e tret, se mund, ajo që kanë arritur, mund jetë një kështje dhërëre dhe të bjeri. Por të tjerë, dhjeticit parë, dhjeticit dytë, do merren me çështjet ekonomike dhe mendoj që do ketë një reagim të mirë ose do filloj një frym, një erë e re që vjen një flad veror shumë i rëndësishëm. Gafore, shkem te gafore. Po normal, sepse afërdita në gafore, mërkuri në gafore, do futet dhe dielli në gafore, do vi i lodhur dielli dhe i mërkuri, dhe afërdita vin të lodhur, po vin në fund të fundit. Kështu që gafore do kenë mundësi të flertojnë, të dashurojnë, të marrim në një premtim të mirë, të ndjehen bukur, por kanë dhe hënën e plot në Britsja. Për balë, që do të thotë që regullat e lojës do t'i luaj dikush tjetër, jo ata personalisht, do t'i luaj partneri në qift, do t'i luaj një bashkëpunëtor në punë. Pra, regullat e lojës nuk janë dhe gafore. Gaforet japin gjithë sharmin që t'i oshin, por regullat e lojës ndërko, rreth fundjavës nuk i luajnë gafore. Mi da të apes të ishin e meritojnë dhe themi që janë mirë. Okej. Vazhdojmë tek Luanët. Luanët, me sa kuptoj unë në shumë planet në gafore tashmë, do marrin vetëm një yll, sepse futen në një kutiz më të pashprehur, më të tërhequr, më të vetmuar, por që do mendojmë për punën, për në një investim, për një ndërrim pune, për në një projekt të rëndësishëm, por se që do ndje një loj vetmije të vogël, ose si kur nuk akoma nuk e shpalosin atë talentin dhe mundësit e tyre, që kanë kështu që kujdes në investime, në premtime, ose dhe kur fute në vetë, më mirë të merën me artë, me gjyrat të ndryshme, se sa të vetëm të meditojnë. Por do vi momenti që edhe Luana të shpërtejnë, kur të fute të avërdita në Luan, më vonë edhe do shikojmë që Luana do marrin stafetën për këtë verë. Dhe fute dhe mërkuri, kuptohet. Por për momentin, kjo javë është pak delikate dhe pak me çështjet ekonomike, me ënën e plot në Britsjam, do kemë pak kujdes Luanët në fund javë, së në mos të djelën. Virgjëresha me tre yje. Alanta, juaj shenjës o Virgjëreshës me gafore në shemirë në këtë periudhë, kështu që keni mbështetje për krahë shfrytëzoni miqësitë ose ndjeshmëritë e njerëzve të afërt dhe do arrini një lloj suksesi. Këto ndjeshmëri nuk do t'i shfrytëzoni për keq, por nga që vini nga një javë lodhur e stërmunduar, unë mendoj që prezenca e njeriu të dashur, të besueshëm ose udhërofyës për ju do jetë vendimtare për të kaluar nga vështirësitë, nga zhgënjimet në një projekt jo vetë projekt të vetëm, por me njerëz të tjerë, por që të janë njerëz të besueshëm ose që ju jeni familiarizuar. Kështu që do eci mirë në një investim ose kontaktet me njerëzit e afërt, do qetësohen, po dhe në një flert i bukur nuk mungon në këtë periudhë për virgjëreshët. Dhe shkojmë te peshorët. Peshorët janë një nga shenjat që preken direkt dhe preken në karrierë, në famë, në propozime. Shumë peshorë mund të propozohen për martesë, mund të propozohen për një pozicion të mirë pune, mund të lehtësojnë jetën e tyre personale, jetën e tyre ligjore dhe mund të kenë avantazhe shumë të mira. Plus që peshorët me Jupiterin në binjak, kemi thënë, janë një shenja të favorizuara. Kjo hëna e plot në Britsjap i fut pak në një rregull shtëpie në fundjavë ose në një rregull pune, që nuk është për momentin, ato duan të shpërthejnë, por me gjitha të është një mbyllje e bukur dhe besoj që me njerëzit e dur për rreth mund ta kapërcejë një melankoli të vogël që vjen në fundjavë ose një pengesë e cila
është pak më e madhe se ata do pretendonin, por që është sikur dikush i vë dhe këtyre një projekt përpara dhe thotë tash i s'ke rrugë tjetër, ë? Kjo është çështja. Dhe shkojmë tek akrepët. Akrepi me afërditën në gafore, mërkurin në gafore, megjithëse këta janë të lodhur. Megjithëse janë të lodhur, dhe afërdita dhe mërkuri dhe dielli do vi lodhur nga Neptuni në Britja, përsëri akrepët do ta marrin energjinë e gaforeve, marrëdhëniet akrep gafore do janë shumë të mira, kanë qenë gjithmonë të mira dhe në këtë moment do ndihmojnë njëri tjetrin dhe vijnë gjërat sipas temperamentit të tyre, sipas gjërave të tyre emocionale. Kështu që shumë akrep do bëjnë hire në ekonomi, në një biznes, në një veshin në një bashkëpunim, por gjithmonë me njerëz që kanë të njëjtin temperament në tyre. Nuk do të them që akrepi do shkojë mirë me luanin këtë periudhë, por do shkojë mirë me gaforet, me peshqit, do arrin të kompromentohen. Do bëjnë hajër, theti. Do bëjnë pak hajër. Mjaftojnë ajo rregull janë njerëzit. Dhe shkojmë te shigjetarët. Vazhdojmë pas akrepëve, vin shigjetarët. Shigjetarët, të cilët do merren shumë me çështjet ekonomike. Do merren me ekonomike. Në dorë do japin, në dorë do marrin, po puna është si do t'u dalë bilanci në fund. Dhe bilancin do ta bëjnë të dielën që vjen, sepse do duket sikur ato çfarë kanë marë duhet për sëri të japin, ose duhet të reklamojnë në i farë mënyrë, ose duhet të kontrollojnë, ose ja u kontrollojnë të tjerët, po bëhet një bilancë shumë i fuqishëm në fund javë. Tashi, një bilancë në Britsjavë ka të bëjë dhe me drejtsin, me regullin, me harmonizimin dhe me ashpërsin e një programi. Kështu që shumë shigjetarë nuk do ndjenë vetë vetja me gjithë lekët e mira që do marë në fillim të javës, ose lodhja që kanë pasur, ndoshta nuk i lë të shijojnë dhe këto lekët e mira që do marrin në fillim të javës në fund të fundit, dhe kjo është ajo që prandaj po marrin të dy yje, dhe në jetën personale i shikoj pak të dy zuar në këtë periudhë. Pas shigjetarëve, vin Britsjapët, megjithëse kanë atë hënën e plot në shenjën e tyre, po duhet presin të dielën, por derisa të vijë diela, shumë planetë që vijnë janë përballë tyre, janë në gafore dhe Britsjapët nuk kanë dorë të lirë, duan një martesë, duan një bashkëpunim, a duan një përkufizim të mirë të punës së tyre, por kjo varet nga ndjeshmëria tashmë, jo nga puna, po varet nga ndjeshmëria e dikujt që punon, ose nga aftësia e tij ose asaj për momentin për t'i mbështetur, se mund të ketë një problem shëndetësor dikush, ose mund të ketë një problem pune, ose mund të jetë jashtë sonë gjithmonë, ose nuk jam këtu, nuk jam atje, dhe shumë Britsjap presin që të tjerët jenë gati, që ata të bëjnë gati, dhe kjo i lë paksa me një yll, por të shohim të dielën e arshme, ndoshta ky një yll mund të bëhet dhe pesë yje nëse konfirmimet vjen të mira, ose fati ja u sjell të njerëz të rregulluar të paktën, të relaksuar përballë tyre. Shanse ka për të bërë. Shanse, patjetër, gjithmonë rregullohet. Çka e përmendi Meri, patjetër. Ne shkojmë tek ujorët tre yje. Sepse rregullojnë jetën e përditshme, do dalin, do komunikojnë, do gjejnë një punë të mirë, do jenë të ndjeshëm, do flertojnë. Flertin e kanë pjesë të tyre, po të vendin në një punë që e duan, kjo do jetë edhe kjo një gjë e mirë. Por kalojmë nga flerti dhe gëzimi dhe festa, shkojnë në një angazhim pak më në rregull, pak më punë. Pak më të punës, ose më investus, dhe këshu mujor, pra duke e ndirë që do jenë në mes të verës në një loj investimi, ose në një loj projekti, ose ta ndryshojnë për ditëshmërinë e tyre, i bënd që të marrin tre yje, për ndryshën mund të merrin edhe më shumë. Me gjitha të, kjo garanci e mirë, afërdita në gafove për ta që do është problem në lidhje me punën dhe marrëdhënje që kanë me njerëzit me të cilët kanë kontakte të përditshme. Kam shumë që jemi tek shenja e fundit, janë peshqit janë do të favorizuar me tre yje, po pa tjetër, sepse shumë planet nga fore të regon që për peshqit vinë era të mira, fryna i fladi i valve të anijeve të tyre me vela që të hecin të paktën, përparojnë, dhe duke qënë se përparojnë, do arin dheri diku... Do të dojë që telefonin të ka, jo ti është ma nësi, e paska, e paska... Zdo pushoj... E pushoa, me pushoa... E pas ka maruar. Do jetë një peshk. Peshku do kapin gjallat të faktën në mos në det në një lagun. Pra, shikojmë që afrohen erat të mira të verës dhe peshit këtë javë do të afestojnë mirë. Dhe një mbështetje shumë e mirë i vinë të djelën me hënën e plot në Britsjavë, që ose duan marrë një vendim të jetës të tyre, puna ose personal, fejesa, martesa, u plotësohet këtë dëshirë, ose i vinë dikush për t'i kërkuar fund-fundit. Gjithë si mirë ishte si ja, parësi se nuk shtë qeva, shumë pak shë ato me 4 yje,
por që shkëlqeu. Javë mirë, marrim me qetësi dhe presim me durim javën tjetër me ka që do ketë lëvizje, do ketë zhvillime, kështu që ndoshta edhe duke qenë kaq nxehtë, nuk është se edhe në aktivitet i madh mund të bëhet, kështu që më mirë qetë, pak lëvizje sa të kaloj kjo javë, s'është të mësi që nxehtë, tjetra do jetë më freskët, kështu që më shumë energji dhe më shumë dëshirë për të bërë gjëra. Patjetër, patjetër. Meri, unë të falenderoj shumë, ndërkohë dua të kujtoj të gjithë televizionistëve që duan ta kontaktojnë Merin drejt për drejtë e gjejnë në Facebook me Meri Sheu, profili i saj, kurse në Instagram Meri Sheu.as. Me këto e gjeni Merin dhe kontaktoni drejt për drejt për një parashikim të personalizuar. Të falenderoj shumë që ishit këtu, t'uroj një javë të mbarë. Edhe të pres anën e ardhshme. Patjetër. Ndërkohë që ne të dashurit do të takohemi sërish nesër, kalofshi mirë deri atëherë.